Do ikim bathore. Nga Allia si në bathore. Po, pas ke dalë date me një Ja. Janë shumë pasionant. Po, më propozo. Martum. Po. Doktori zemra. Se, a shëron shumë zemra? I smur. A ke qenë në një lidhje me një personazh publik? Me motrat i mohova s'kërkove. Aha. A quhet tradhti kur? Kur? Mos do të traf në një lojë ping pong, Sardi? Si puna e kur bën seks për herë të parë, për shembull. Po, Dion. se s'është aq e thjeshtë vrasë. Imagjino 10 vjet, pavarësisht se dy palët bëjnë, ah, Shpëtimtarin sot kush e shpëton. Dhe ke ti këtë? Se Çfarë parfumi ke hedhur? Këtë parfumin shans një. Po se kam bërë humb. A do t'i numëroj ty tani pse më ngacmon? Tani ku po ikim? Në kamëz. Kush ka ju përqafon më shumë? Faleminderit. Me cilin personazh publik shqiptar do kalonit një natë të zjarrit? Nën Tereza. Antale Jukadis? Ndodhemi zyrtarisht në Shtetet e Bashkuara të Alliasit. Do të thënë, shoh gjithë njerëzit dhe duket sikur do më vrasin, vjen një arom kriminalësh. Hm? E ndjen dhe ti? Po? Ku? Tani, sipas locationit, ne jemi fix këtu. Po ku fix? Prit ta marrëm tani këtu. A jam mirë? A ti aty? Më shikon? Jam okej, jam unë. Okej. Erdha. Qyre bre. Edhe pak, bum. Ua. Ej, jam në Allia, sa të jem safe, të ndihem safe? Allia si është super zonë, super çuna ka Allia. Kush ka? Okej. Sër zonë safe. Është safe. Super safe. Studia ka hekura gjona kamera, apo është super safe? Safe, okej. Në të majt. Në të majtën time, Sardi! Edhe Kazi. Dhe Kazi. Veç dorën. Pse? Se ke parfumin shumë të mirë. Ah! E kam parfumin shumë të mirë, ta më rri larg. Ka probleme me parfumin tati shkreti. E dion çaj ka ndodhur asaj zemre. Nani, do më drejtoni apo të bëj sikur e di? Do më drejtoni. Drejto Sali, sa e ka drejtu jetën. Jo? Këtu. Këtu. A di pse këtu? Ha. Se është rrëmujë dhe do e pastrosh ti tash këtë. Por ti. Pa, pra se bëj shaka. Ha. Të Po gjithë. zot, unë mes shumë meshkujve nuk po ndjem komode, Ah, po më shtyje, thuaj. shtyje. Rrëmuja është se sa kemi E marrë pagu, shoqërimet, thyje. e kemi. Kemi marrë një klip. Po, Se rreni mor burr, po tregoni kush i bë, kush më i rrëmujshmi? Mario. Mario. Unë jam më i rrëmujshmi, Shiko, ma ka lënë kot, se unë e di çfarë unë nuk bëj rrëmuj, unë vetëm nuk e pastroj. Rrëmujën po se Ej, pas ke 100.000 subscribers, si marrë ku është ky? i kam 300.000 në fakt. Po kjo ka qenë Ka kalu Andalen! Kjo ka qenë para 6 vitesh më A parë. kam vjen punë po? Por Jo. Aman, mor, aman. si ja bën mandi, e ke ti këtë? Se Shiko, unë kam pyetjet e mia tash se chill kështu kemi bë gallata boll. Si ka bashkëpunimi me Rinën? Me Rinën jemi taku në fakt për herë të parë para Covidit, në shoqëri të përbashkët jemi njoft edhe se mbajmë fiks një 6 muaj më duket para se të takoheshim në studio për Deja Vu, pa ta shkruajt në Instagram, se ishte në Tiranë. Tash ato kalosh nga studio bëjmë një këngë. Erdhi edhe Është shumë brenda e mirë. ditës, po, është super Love artiste. Rina. E duam Rina më ka shumë. sugjeruar për ju në fakt, po ja erdhi momenti. Erdhi momenti. Po suksesin te Molla e kemi pritur. Është një pjesë për shembull te Molla, Që që është një Po. Eksakt. ajo është arsyeja e suksesit. Shkon nga pse Tamam. ka plas. E bën Se edhe ke ky. dallu? Me vërtet? Si se Po. pas skandalu që ka qenë. Po prej atij ka. Dëgjoj mirë dhe Prandaj e ka kuptoj ecë. se është, po. E kuptoj që kishte. Pastaj është marrë me basin 8 muaj. 8 muaj? Edhe me basin e ka. Jam i çik fiksi magji. Jam ma krep. Qa është akrepi, mos i marrë. vesh. Ja kanë një çik durim, kanë çik durim. Jemi pak perfeksionistë. Po, janë E marrë dhe me perfeksionistë. lëdanja 5 muaj. Edhe po t'ishte bricjap do e gjete i gjë. Pse? Pse funksionoi? A do t'i numëroj ty tani pse më ngacmon? Po ç'ke më zemër? I bë. Shkreti Mos Sa themi sa i gjithë mirë u kjo. bë, është e Arnoni birë. ka emrin Mario, by the way, unë nuk e Po, kam e vërtet ditur dhe kam menduar gjithmonë që t'ishte ka emrin Arnon. Po ju të tjerët si jeni me këtë punën e zemrave? Ah, si e di me punën e tonën, zemrës? me Unë mendoj timen se jam re, ti me tatën Me si je? timen. Aha. Jo, shumë rregull. Me tonë në rregull. Po, kështu, Parfumet i rritë larg ajo. po, parfumit, po jo sot. Jo sot. Jo sot. Sot jo. Edhe dje se bën kot, edhe dje. Edhe dje. I thash, e ke problem? Tha, jo, tha, se nuk kam kështu nostalgji, tha, i ishte shëruar, ishte healur. Po. Po mirë, po ti pse let's kill? Let's Killua, unë Killua, po e kam marrë inspirimin nga Kill You Aris, që ka fama ime ka për të më bo ja, me bo emisione dhe me tregu shaka të sesa, edhe mu cancelu rrugëve, kështu që. Jo, çunat janë. Unë të kisha çuna të tillë në emisionin tim, do isha shumë e lumtur dhe çdo gjë do ishte. Do ishim cancelu direkt, andale. Po ju gjithë më pëlqen, po flet fare, ky është më punëtori, o zot, ky është më i miri këtu. A, gjithë është. Po, është, e Po kemi mos marrë. ishte ky, nuk do ishte asnjë nga këta. Ajo është e vërtetë, Okej? valla. Kishim marru. Ti bëjmë pak gjëra të qarta. Ajo është e vërtetë. Ah, more, ah, modesti, ah. Jo, ma jo, po lëvizim, lëvizim. kështu. Lëvizim e çfarë? Bëjmë gjona, bëjmë gjona, hedhim hapat vegjël edhe pastaj. Po mirë, hajde çik këtu me mua, hajde çik këtu. Tani, kush nga këta të treta prish më shumë qefin ty? Arisi. Arisi? Po. O Kilo, po si ka thënë Mira, poet i brezit vet. Po mirë, po pse bër, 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 a ka lidhje me Ja, të ftohtin, a keni ftohtë, a jeni zemër akull? Qa është problemi? Kush më do di se Gjinës është më zemër akulli nga ne? Po zemër akulli. Po s'më dukeni. Mario? Mario. Unë zemër akull. Pa, Pa, a Po një mirë, gjë mor- çfarë thëm mama? Sa tha? po? Tha unë mirë, mor, gjithë plak. jetën time, tha unë vetëm dashuri du, tha. E tha mrama, Po mirë, ma ai është doktor zemrash, leje me atë I smuraj. smermin e. Ti pse e ke vendos bër bër? Se ne gjatë kohës, përveç se albumi flet për të qenurit i ftohtë karshi gjërave që ndodhin, ka dhe adlibsat aty që ne na kanë ardhur natyrisht të bënim prr, Po nuk është për, për, më është bër, b. më bër. Bër, bër. Po va, si mendon, mund të jetë edhe për, po bëri për, Po mirë, a është bër është po ftohtë? bëri për është tjetër gjë. A është bër ftohtë? Po bër është ftohtë, po për, Qa inspiron juve? Ping pongu. Ping pongu. Ah, ping pongu. Dashuria. Ping pongu. po as do Mos Ma do, jo punëtor, mos ti. do të të rraf në një loj ping pong, Sardi? Në loj ping pong. Pa. Po. Po? po e rrafe ping pong çfarë duhet E bëj? di qa, Sardi më ka thënë një shprehje që unë nuk e kisha dëgjuar më përpara, nuk e di si mund të jetë kaq i zgjuar dhe di kështu lloj shprehje tha. Po nuk Ha se lujte. kam prit për këtë moment gjithë këtë kohë. ha? Po nuk lujte, tha. Ha? Nuk e si fiton. Është e vërtetë. Është e vërtetë. Let's do it. Bravo Sardi. Sardi? Luj me Killuan. A di me luajnë? Ke parasysh ti e di tash. Po, Po si, jo për pritje, jo me shpatull. Qa e na të Po lujt? s'lujte me shpatull si? Me dorë, kështu. Bravo. Vetëm kjo pjesa. Vetëm kjo këtu. Yes. Hajde. Fillojmë. Okej. Bravo. Nuk jam unë për këtë punë, jam bërë ato pyetjet e mia. Hajde. Jemi. Loja nuk quhet ping pong, quhet kush nga ju. Mos u emociono Mario. Kush nga ju përqafon më shumë? Sardi. Sardi. Sardi na e kam mësuar për shkak. Sar, bravo. Vërtet? Po. Faleminderit, kisha nevojë për Po ngrohtësi. për sa fo fiksi i poshtën, ato që na jep ne, hajde. Oh, janë më shumë se kaq? Po, je po. ndryshe. Janë three Mississippis. Mendoj se të bëja pyetje të tjera brenda. One Mississippi, two Mississippi, të treta. Three Mississippis. Okej. Bravo. Kush ka ju ka qenë në lidhje me një personazh publik? Mos më rreni, po shoh syt. Lidhje. Lidhje, jo vallai. Ju ka vua ti. Hajde A zoti. luajmë neve? Jo, unë jo. Jo shpirtin. Jo. Jo. Ti? Lidhje jo. A ke qenë në një lidhje me një personazh publik? A ke date pyeti? Po. Po. Se më rëshkiti tabela, Po më. ti? Malla? Jo. Kush ka ju do e falte tradhtin? Une. Mori. Po ti? As unë, jo. S'bën fjalë. Se fali Naçut. Qa të fali unë, të fali unë. Fali, A kishe fali fal unë ti atë tradhtin që- ti, ti, a kishe fal tradhtin ti. Jo, nuk e kisha fal tradhtin, unë se nuk tradhtoj vet. Pas unë s'tradhtoj vetë, po e fal. Oh, jo. Kush nga ju do Jo, ishte këtu e baba ke. më i mirë? Mendoj se unë. Ha? Mendoj se unë. Arisi edhe Sardi mund të ishte. Të të katërt, të të katërt, me sa njifën atë Me thonë drejtën gjithë, Si jena super çunë. po thjesht unë tani zgjohem në rar. Thjesht do më bënte Ja, baba ti, më të mirë. ky zgjohet në orën 2. Do të më çu për kopsht. Po ti? Do flitë gjumë do ai me Qa, mua. baba? Super Pa. baba. Besoj që do isha i mirë, baba. Se nuk Shkoj të mirë. Dhe të bra Sa krepët. bukur nëse lal. Kush nga ju do më trajtonte më mirë në një takim? Vallai unë mendoj Sardi. Jo. Kilo. Kush të ka trajtuar deri tash më mirë? Po se di, ky më ka ndeti çik para mbrapa do të hash, do të pish, kështu ka marrë. A të thash, Po edhe killa, killa mos e ka qenë. A të thash o zemra ime, thuj është Sardi, tregoni të vërtetën. Po pra, po Sa- thuj sa ta se lë për të këtu, vërtetën, nëse ta se njëri pashkën, fare si të quhet. vërtetën, u mashtrus, u mashtrus. Kush është më i lënduari? Unë. Sardi. Sa e ke pa këngë që shkru? A i ke pa Nga këngët duhet ta A, dallosh. unë mendoj ai është. Ai? Ai, ai. I shkreti. Hajde, do dëshirosh. Au, ta bëjmë tani. Tani do ikim me ndëgju albumin Makinë, do shkojmë ku ka qenë studia e parë, do takojmë një mik timin edhe do flasim për gjëra që në andale nuk Shumë surpriza ka ky emisioni im, ju i dini këto? Pra studio e parë është në Jo? Bathore. Do ikim Bathore. Bathore më. nga Allia si në Bathore. Hajde mos e po vi. Qa punë ka me bon sot? Ju do vini? Bathore? A ke qef të di unë? Si dush ti, unë nuk bëj gjëra me detyrim. Më Sari ka Në punë. Allias të pres. Hajde në Allias. Hajde në Allias. Më Është duket bë se ata moto. TikTokut, do vi Come to prap. Allias. Ta premtoj që do vi prap. Come to Allias. Mirupafshim Sardi, mirupafshim Hajde, Mario, bro, bro. mirupafshim Juxhi. Tani unë në makinë kam këtë vibe-in tim që se lë dot për vibe-in. Kush Të këndoj, të dëgjoj këngë dhe të të pyes ty çdo gjë që unë dua të të pyes për këngët e tua dhe për albumin tënd të ri. Po para se më pyet me këto, ne do shkojmë të takojmë një mikun tim që quhet Dashi. Okej, perfekt. Nuk po tregoj më shumë për Dashin se nuk ka lezet. Është trishtë për Dashin. Më fal, ku më ke sjell? Jemi në Tek një lagje. Tek bunkeri quhet, janë aktivista dhe merren me ish të burgosurit politik dhe takojmë Dashin. Dashi është këngëtar. Jo, Dashi është ish i burgosur politik edhe një nga persona që më ka dhënë frymëzim më shumë e më mua. Të lutem. Fal, më Zonjush, ke sjell në një Që është burg, bunker. burg, Burg. burg, me njerëz mirë që luajnë piano. E kemi sjellë se do edukojmë. Dashi kjo mendon se je këngëtar ti. Jepi ai përqafim Dashi se po ky është Dashi. Jepi ai përqafim. Mirë se erdhët një Jepi ai herë. Hajde, përqafim. Unë jam Kristiana. Si qa buzëqeshje të bukur ka Dashi. Sa pozitiv. Po, ishi burgosur politik, ja. Je më shumë se kaq i Dashi. Nuk e di më tepër. Kam qenë i dënum politik. Jam dënu për përgatitje për të vrarë atë ish diktatorin Ko? Enver Hoxha. Duva i kena pas tonë. Fal edhe Nuk e herë, me kujton kam atë? keni ulur me dikë që ka dashur të vrasë Enver Hoxhën? Qa guxim, a di qa guximi duhet me pas për me Shumë kriminale është. Shumë Jo, nuk është kriminale. kriminale, ajo, po të kishte përfundu me sukses, do ishte gjëja më e bukur në botë. E, gjë më e bukur. Nuk është mirë me vra njerëz, nuk është mirë me vra njërin e tjetrin. Po ka disa Po, këqija që duhen bërë Po disa të këqija, në mirë të njerëzimit. E vetëm gjë që ndihem keqe është me atë qetësirën atë që jena rrit bashkë, që ishim kalamoj, edhe ai nuk ka ditë gjë se si e gjeti llafën që Të tradhtoj. shkoi, e, që Ai të E spiunon. E ka spionuar. Shoku i tij ngushtë. Shoku i ngushtë? E, i ngushtë. Të ka spionuar? Jena rrit bashkë, jena flejt ke njëri tjetri. Për faj të këtij shokut që të ka spionuar, sa vite burg ke bërë? Të 16 janë për faj të atij. Do të thënë ke bërë kaq vite burg në kurriz, ke ngrënë tradhti dhe je sot kaq pozitiv dhe do kaq shumë jetën. Do të thënë, si mund ta mbash moralin kaq lart se në një gjë e vogël na Sa ndodh buzëqeshje të sot? bukur ka. Nuk e kuptojmë dot jetën. Po nuk që edhe i miri edhe i Dhe i keqi. keqi. Edhe budallai edhe i zgjoti. Dhe pse të liruan? Sepse ky s'pushonte s'foluri kundër sistemit dhe do bëjë një inspektim aty Ta lumshe njerëz. dhe nuk Po, donte nuk Si? donin ata që dashi të fliste kundër sistemit, sepse nga dashi nga që ishte artikuluar, ata ishin amerikan dhe Do i kishin nallë që binte. ky dia u shpjegonte Po, do i sistemin si shpjegonte. ndodh dhe lirun para kohë për mos i prish punë. Atëherë nisa ti besoj ato në një farë mënyre që thon binde veten edhe je në gjendje që të hecësh zbath në për prush. Edhe, Po që ja E bukur mendjes. kjo. Me një fjalë, mendja. Universi nuk është kjo që shet, është ajo që mendon. Njeriu qa është? Si është i formuar njeriu, po, është në Stardust. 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 Që shtin me shkepu Dy kurva keq në automjeti bulletproof Kam tjerë Peugeot, kam tjerë Fiat edhe në Mazda Du të më rujt biles të ku të më vin dasma Qa preti do të ndodhi nesër? Nesër. Që njerëzit të më thonë të vërtetën gjithmonë. A? Kjo është e gjitha? Po njerëzit do të thonë të vërtetën pa tjetër nesër. Nesër. Nëse se kanë thonë sot pa tjetër nesër, se unë e du shumë vërtetën. Si mendon ti për hyrjen e këngës jam kurioz, unë dikush më tha mos lav zoti me një vrasje se pa bë dytën s'un ba pare kur as pas. Ma shpjego ti. Ja, në qofë se ti, mu ma ka thonë dikush këtë, në qofë se ti ke bo vetëm një vrasje, psikologjikisht dhe vu shumë, sepse është e vetmja vrasje që ke bo. Po në qofë se ke fillu dhe bon të dytën dhe të tretën, ndjenjat e fajt bi vendosen me njëra tjetrën dhe pastaj fillon e bon të rrugës. Pa, nuk të Është si bëma puna, përshtypje është, pastaj. është si puna kur bën seks për herë të parë për shembull, është. Shumicë rrezë është magjike. Pastaj e dyta, e treta, e katërta. Imagjino pastaj po ti jesh, ku Po di më unë. se s'është aq e thjesht vrasja dhe Imagjino 10 seksi. vjet, po. Po, jo, tash. Kjo është, jo nuk është e një. Nuk është e njëjta. S'është e Nuk njëjta është fare. krahasim që të bëhet rrugë gjithsoj. Pavarësisht se dy palët bëjnë a, Okej, këtë e kanë bërë bashkë. kjo është e përbashkët. A. Një zgjat pak më Më shumë. më po. shumë. Dhe një Fare. është më një është më dhimbshme se tjetra, po ë paktin ja gjetemi të përbashkët. Tani ku po ikim? Në Kamëz, te vendi më i bukur e masit. Çfarë mendon ti për Pse në Kamëz? Kamëz? Po ku? Kamëz sepse ka qenë në Bathore fix, ka qenë studia jonë e parë me djemt ku kemi nis muzikën Në edhe Kamëz. në Kamëz. Çfarë mendon ti për Kamëz? Okej, s'ka mendim për Kamëz. Thjesht po mendoj trafikun që do ha rrugës. Vetëm ec drejt se Do zot në Kamëz. ka Nejse, shpirti. gjë ndonjë muzikë. Ke ardhur ndonjëherë në Kamëz më Jo, përpara? duke që ide që po ikin Kamëz. Pa ke ardhur ndonjëherë më përpara në Kamëz? Po kam ardhur, kam ardhur, nuk është se kam vizitu, po Ke pas s'ma një mbete date në mendja Kamëz. që ju që kam pas? Date. Date në Kamëz. Ja, s'm ka rastis. Po pse për shembull po të më nipshe mu, nuk do më date vetëm se jam nga Kamza, s'ke dal date me me Ja, Kamza ja, di ja, asnjëherë. ja, ja. Janë shumë ja, pasionant. ja. Pas- Nuk dhe konsideroj prapë. Molla e ka vendlindjen në Bathore. Në Bathore. Nga Bathorja pastaj International. International, pastaj nga E, Bathorja mirë, kena shku mirë. në Rusi dhe maj mendun me të firmos në kontratën me Warner Music, kam qenë s'ke pas mundësi ekonomike, atë kam qenë në bicikletë, binë të shi, edhe ruhesha mos më hytë shiu asaj flete, sepse ne do merrim 25.000 euro para dhënie. Automatikisht shpërtheu konga, nuk e di se ç'a ndodhi. Edhe shkum në Rusi, Shku në Rusi. Qa na ndodhi pritën në atje me Rusi? bodyguarda, me Në Ruski, kishte Në Rus. bjonde atje? Kishte shumë femra më të bukura që kam pa ndonjëherë, i kam pa në Rusi dhe në Bielorusi, me thonë të drejtën. Ishin si yje. Tashi do futemi këtu djathtas, do shkojmë ku ka qenë studia vjetër dhe do Kjo është futemi. studio ma. Kjo ka qenë, tashi është lokal. Kjo Këtu këtu? rrinë njerëz po, nga këtu do futemi. Hajde. Edhe Preferoj studion që ka jashtë një fush për të luajtur ping pong. Më fal. do të marrësh në jurin e A, gjë. do ma bësh pak iden si ka qenë si studio? Këtu ka qenë tavolina, kanë qenë monitorët, zakonisht djemtë edhe ne rrishim këtu jashtë, kemi pas dy tavolina pinin cigare, ajo aty këtu ka qenë që është tani si lokal, ka qenë buthi ku ne bën regjistronim, aty është ka qenë tualeti banjë. Regjistronit këtu do me thënë. Aty. Këtu është punuar molla. Po. Këtu. Te ky vendi këtu që Te ky duhesh. vendi këtu. Yes, this place. Wow. Këtu kanë ardhur shumë personazhe të famshme dhe kur vinin këtu, zakonisht ne kishim shumë merak që nëse dilni natën vetëm rrugëve, më shumë për ndonjë qenë se Sa njerëzit mirë që këtu. erdha ditën. Tani po ndaloj që të bëj një pyetje që ta bëj pak shtruar. Dhe e pyetën Je shumë. gati? Po. Nxjerr telefonin sepse un jam një shofer e rregullt, nuk e përdor telefonin në timon. Më dëgjoj me kujdes. Yes, sorry. Okej. Yes. Sy dhe vesh. Sy dhe vesh. Qa i lidh bashk gjithë ta personazhe? Ha. Fjordi, Dea Michel, Shote Galica, Endri dhe Stefi, Graciano, Albinako, Sherezade, Rockstar Elvis, Motrat Libohova, Zhegrova, Gili, Elvana, Hana Montana, Gjergj Hamza, Mentor Kurtishi, De Niro, Aristoteli, Meduza, Milena, Trixa, Goku, Brit... Dostojevski, Lali Eli, Lali... Lali Eli, Lali Eli, Lali Eli dhe Brac. Sa shumë. Marrëdhënia jeme me ta, o zoti i madh, i pas ke pa të gjitha. Marrëdhënia jote me ta? Po, Kaq me një Po. fjali? po. Më shpjego më shumë të lutem? Me Gilin. Me Gili. Me Gili Gili. Gili, Gili. Kam pas fiksim kur kam qenë njëri. Me Dea Besma. Michel. Me Dea Michel. Po ka i sjellë Dea Michel që është shumë femërore dhe unë sometimes I like it, sometimes I don't. Ah, okay. Po Elvana Hannah Montana. Ah, ajo Hana, e di ti kush është Hana Montana? Si se di? E kam seriozisht. Po. Për këta pra që, ajo, e ke pas se kanë bërë gjithkund Tony Montana, unë jam Tony Montana. Aha. Sa mendon ti nga këta që janë Tony Montana? Drejt. Jo, këta që flasin shumë si janë, po. Janë Hana Montana. Janë Hannah Montana. very- Ua, I love it, super krahasim. Elvana, ti pyetje? Elvana, ne të duam. Stay safe. Me motrat Libohova shkërkove. Aha. Ma ato se di, as vetë më thonë. Edhe ato të ka pëlqy dikur? Po. Jo, ato jo. Endri dhe Stefi. Ne dhe Stevin i shisja Coca-Cola dikur. Dhe E atyre tre pëlqen- viteve që kam bërë pauzën, po e shisja Coca-Cola. Pini shumë Coca-Cola? Kelën pa gjumë, besoj. A gjumi ka lënë, po. Ah, e shise Coca-Cola na i shtrenjtë sa bleve Benz, ë? A ki pati Benz mund blejmë. Se di? Ndoshta edhe ka pa. Coca-Cola e shisja i linte pa gjumë Endrin dhe Stevin. Albinakun dhe Shkrete dhe Gracianën. E ke pa partnerët Albinakos. Gjitha janë shumë simpatike. E shumë të reja në moshë. Lumë si Albinako. Kaq, Kaq. i lumë. Po Graciano. Ti s'ke pa ndonjëherë pluma kështu kur gjuhen si kërcejnë. Kur bëjnë pluma rikoshet kërcejnë. Ah, Kjo e pa bën plumi kështu. E ke pa ndonjëherë Graciano si shkatru. Pa, Graciano. po mirë është balerin. Po prandaj thash edhe unë. A e mirë. Pluma kërcejnë si kur Graciano, s'është po bën gjë gabim. Po. Janë Më pëlqen më Elastik. se si i mendon. Po, po. Imagjino të ke menu plumat, pastaj ke menu Graciano. Grac- e, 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 Crazy. e. Kur e ke shkruar këtë? Ka një 4-5 punë. Qa ke qenë të bë? Të nejt me bonun që kam bo kongën. Me bona. Ti që tha që të bëthën, thuj edhe një herë qështu edhe blok e merr. Ua, po kam gjuhën këtë zërin. Kjo është kënga jeme preferuar. Është ajo shqiptare që ka OnlyFans, ajo që ka marrë ai butrintin në Melisa. po Melisa. Edhe qa thot? I ka kërku dikush me nxjerr bythën dhe ajo është indinju, edhe ka thonë po më kthe edhe herë dhe blok e merr. Si mendon ti? Ka bë mirë, ka bë keq? Jo, më ka drejtën e veta, e po prapë s'më bën sens mua. As mu s'më bë sens. Se Ka super bythë, do. E pa. e ka pa. Ke drejt, kur ke drejt, ke drejt. E vërtet. What is good, it's good. It's good, po. E vërteta. If she ever sees this, besoj se ajo e di. Ka super bythë. Pse zgjodhe këtë shprehje te kjo bluzë, jam kurioz. Të shprehen, e po prit. Se unë dua pa këngën vera kur vjen dhe ta këndoj fix sepse e ndjej, e ndjej, nuk kam zgjedhur kot. E ndjen në shpirt. Ishte shumë, ne folëm bashkë, po të thoja, Andri? Ja, Po të thoja, qa shprehje të stampoj të bluza, pastaj e kam gjetë dhe thash, jo, s'do e pyes mos e di vetë. Di, unë e për ty, tash në tjetër kam keqe po që e di. Ambicia jeme super shtat kur me ty. Suksesi jem punë dhimbje e A di. ishte pak kripi sa lexoj Ti ke e shprehje? vetmja që më pe mu pa mosk. Për shapetim ke dosht, për herë palët na ron. E ke pas zemrën tënd kur frigoriferi ke bosh. Vesh, nëse ti kthehesh unë besoj në Zot. Pres, me ra ushi, këtë pjesë me e prish, se po kthej unë pa ty. I man si gazmi fishik zjarë kanë qill. Po gujt nuk po majnë, e po mbje mu me vill. Shkruj për cipta s'ka kongë të ti me mri. Besëm kam një fol, findet mi unë për ty. Tan kjo ambicie s'u ndiva mjaftu shumë fmi. E dashtë me lenë, kjo letëra për ty. Tan kjo ambicie s'ndiva mjaftu shumë fëmijë. E ndjeva këtë. Sinqerisht. Haze. Vera kur vjen, Ma kujton ty, je e diku diku larg, larg. me tjetër. Po mirë nga albumi jot i ri. kush është- A do ma thush të Jo, drejtën? Jo, jo, Vetëm kam një un pyetje, pyetje. kam un pyetje, Ah, kam un hajde, pyetje, kam un pyetje. Myte. Ha. S'ka bo kush pyetje, Ha. vjen ti dhe dashuria, Se njerëzit- paqja, se- bota, ardhja. Sepse njerëzit kur intervistohen mendojnë vetëm për veten. Tani, Ha. e harrova. A di cila është, se ma kujtoj që e pa Sugars, cila është që se unë do bëhem i famshëm në herë që do ndodhi. Dhe këtë se kam thonë askund dhe më kujtu tash, edhe e kam shumë dëshirë. Ha. E, du të bëj një animal shelter, e kam, I swear, So cute. e kam sinqerisht, e kam, do e nxjerr edhe albumin me dise me vinil, edhe kush do ta blej do shkojnë gjithë për qenë të rrugëve dhe Oh. Të gjitha këto. Një njeri ose një shoqëri dallo se si është nga mënyra se i trajton kafshët. Se kush e ka thonë se di, po e maj mend se e kam lexu edhe it's so true. Këtu jemi fut në Allias. Ah, prandaj ndjeva një aromë ndryshe. Zona me përmendun në TikTok. Pa. Sa të hapun derën, pas ka parku i kafsha dy para nesh. Janë kameramanët. Ah, okay. Shu. Action. Ah! A quhet tradhti kur? Kur? A quhet tradhti nëse ajo nuhat parfumin e një çuni tjetër dhe thot, çfarë parfumi ke hedhur? Normal se do të mbylli humët që. S'pun kam me dal nga shtëpia je. S'pun fiks, s'pun kam. Sa deshe ja shtëpia ti. Oh, Sa deshe ja Po ta shtëpia. pyesi, e nuhata mund ta mendoj, pa ajo e pyeti thot, më fal, çfarë parfumi ke hedhur? Kështu, Po e pyet. në rrugë, Po në rrugë. ja tradhti. Më mi me vdek çika. A quhet tradhti kur dikush tjetër e trajton të dashurën tënde si single dhe ajo nuk e korrigjon? Po. Po. Jo. Nga vjen kjo. Ka punë e dashura ime me korrigju botën. E, hu, Zemër ta tashi. zemër, vazhdo Ai ti. thot single je po, i thot ajo. Po, okay. Po? Po. Qysha, jo, kaq tash e. Çika duhet mi u shtëpi vërtet. Jo. A quhet tradhti nëse ajo bën follow një çun me muskuj me të gjitha fotot gjysmë nudo dhe i thot që e një nga 9 vjeçarja? Gjysëm nudo kështu. Gjysëm nudo. Jo, pa bluzë. Ka qef fitnessi nuk ka lidhje. She's into gym. Ishte ke pjesa tjetër. Po pra, E ka me vërtet një 9 vjeçare. Kështu thot ajo? Ha, thot si ajo. herë, këshilla numër 1, këta që nxjerrin trupin në Instagram nuk janë rrezik kurrë. A quhet tradhti nëse shkarkon dating apps dhe thot që s'ka qëllim për të njohur njerëz të tjerë, vetëm ishte kurioze. Kurioze marr pa. Pa e falet robi për kuriozitet. A? Ha, falet. Po pse m'ja marr kuriozitetin? A? M'ja heq nga jeta apo? Pa qef me pas ajo. Në botë. Mario? Tradhti ti ja krejtë zemra ime ti ke të drejtë, unë jam me ty. Ore, kësi që kur i ka dal, që kur i ka dal nga shtëpia, ajo është problem. Jo, nuk është tradhti. Është apo s'është? O zoti madh. Është. Është, S'është. s'është. Meri të ishin nga larg, u dogj ky. A quhet tradhti nëse ajo vjen në shtëpi e veshur me hudin e shokut se ishte ftohtë? Ishte ftohtë, ishte brrr. Ishte ftohtë. Pa si lloj tradhtie. S'është tradhti? Qa mu fto, ajo mi boj zmendun dy javë. Disa hudin e shokut. Po, vazhdo, vazhdo. Nuk është tradhti. S'është tradhti. Qa quhet tradhti ti më fal? Ta di për kuriozitetin tim se njerëzit mendojnë ndryshe dhe Plasje. Tradhti? Shtroje tapete. A, okay, vazhdo. A quhet tradhti kur kjo... A, Aha, më shigoja. aha, u emocionu i çik. Ti, nëse e kap duke fshirë mesazhe që i shkruan ishi vetëm që ti mos të lëndohesh. O, sa e mirë kjo goca. Hm? Po? Si? Tradhti? A si lloj tradhti du mi pa dhonë. Tradhti. Tradhti? Po pse do i fshi? Po që mos lëndohesh Pse ti. ata shumë, pse do i fshi? Po t'ja çoj. Po pse flet me Po, ndoshta do më lënduaj, pse i fshi. Unë them mos mi fshi di lexoj dhonë. Po pra, Po pra atë po them mos i fshi. Po, Po i fshiu? pa e fshiu problem. problem. A ka shkruar kjo me ta? I ka shkruajt ishi po themi. Po tani se dim ne, nuk jemi detaje. Qofse kjo si ka kthy mbrapsht, Ka mo kena një tradhti ti. tradhti, Tradhti. tradhti. E, A quhet tradhti nëse shkon te funerali i mamit të ishit, se duhet të ishte pranë ti në momente të vështira? Unë po si shkoj nuk o super goc. S'ka të bëj me mua, do të mi shku patjetër. Se di. Shumë suspicious në dalë. Jo. Duhet ishte pranë ti, e përqafon, i thot zemra ime, ngushëllime, dritë. Njerëzit për ato raste. Duhet më tikë, çfarë robi pozitiv ajo. Përshëndetje dhe rikthehemi sërish tek loja ime që quhet Brr, që rrjedh nga albumi Brr Brr, albumi i Killas. Edhe loja konsiston që lojtarët tan, pjesëmarrësit tan, do mundohen të kuptojnë se çfarë po i pyes unë në lidhje me personazhet publik shqiptar, vetëm nga mënyra se si unë flas sepse ata kanë kufje dhe janë duke dëgjuar albumin e ri të Killas. Brr Brr. Do fillojmë me Killuan. E cilin personazh publik shqiptar do e prezantoni tek familja, te prindrit? Stresin. Oh my god. Alban Skënderaj. Endri dhe Stefi. Madin i shtullës. Okej. Me cilin personazh publik shqiptar do ziheshit live në TV? Flori Mumajezi. Okej. Moza Ahmeti. Arbana Osmani. Sari Strugaj. Oh, okej. Me cilin personazh publik do martoheshit? Kastro Zizo. Ema Zharku. Dhe Pereza. Okej. Dea Mishel. Nuk e di se do Okej. thoni. Me cilin personazh publik shqiptar do donit bënit body swap për një ditë? Hera Istrefi. Okej. Dafina Zeqiri. Gol Jepi PSG-ja Sarda. ka se tre veni. Parashqevi Simaku. Moza Ahmeti. Okej. Cili personazh publik shqiptar Deka. është crushi juaj sekret? Qa ishe? Qa? Që e ka një Crushi juaj sekret. Është më këthojnë za. Me thonjza. Ne thojnë za. Dea Mishel. Sardi. Okej. Silvana Gjata. Okej. Era Rusi. Qa është pyetja? Flor Mumajesi. Cili personazh publik shqiptar mendoni se puth më mirë? Shumë me pasion. Shumë. Vera Grabocka. Okej. Tajna. Ti? Olta Isha mirë me Vera. Okej. Rina. Okej. Cili personazh publik shqiptar mendoni se është fake? Mandin i shtullës. Mandin i Po, shtullës? Mandin i shtullës. është. Selim Bollati. Okej. Big Mama. Blerim Destani. Okej. Se di qa thu, mos e mshit. Me cilin personazh publik shqiptar do kalonit një natë të zjarrt? Endër dhe Stefin. Tracy. Nën Tereza. Uff. shit. Hati. Okej. Dhe tani pyetja 1 milion dollarëshe. Ha, hajde. Një cica apo tre cica? Një. Një. 3. Sa e madhe. Së nduo pe kur. E po tani. Një cicë menaxhohet, pse me bo si profesora Po, ne me bravo, tre burr. cica kot. Një cicë menaxhohet, Po shumë si weird. ka mundësi? Tre jeni- cica fillon jeni alla katësh. shumë Uniform. Jeni Po si që e një këti ku jam me tre. Po ju? Sa e madhe është ajo tek Po haj tash. Tash e ty i gjithë. O, plak. Sa e Daja madhe? vogla cica cicës. A, që topi. Okej. Tash i do vendos ti kufjet ju të tre dhe unë do i bëj pyetje kësaj. Po ne s'kena lidhje. E di unë, A kena, a s'kena keni lidhje. Kesiana, skill. Zuar. Shikuar. Kiss, Mary, Kill. Kiss, Kiss, Mary, Kill. Nga ne dhe ne do marrim vesh masi dalin videoja. Po më ke dhënë 3 dhe jeni 4. Zgjidh shpejt se Më ke dhënë 3 dhe jeni 4. s'ka gjo. Njoni nishe pare. Briti 2. Vras 2. Po. Gol PSG-ja! Kiss apo Mary? Gol PSG-ja! Kiss apo Mary? Maje! Qa do, Kiss apo Mary? Mos folni se do. What is Se nuk e thon kamera jo. Mary apo Kiss, qa do? What is this DJ Sardi behavior, bro? S'ka mundësi t'jetë Unë se live di. kjo. S'jemi live ne. 3 me 2 PSG-ja. Kiss apo Mary? Një apo dy? Kazi! Cica po Zgjidh një gisht, Kiss apo Mary? Zgjidh një gisht, një nga këto të dy, kë? Këtë apo këtë? O e një gjë kesh. Këtë A e ka apo këtë? përgjigjen kjo? Unë du me Këtë do, planeshin. Kiss apo Mary? Zgjidh një gisht. O zë. Zgjidh një gisht. Aha, po këta thuj më shkurt se i faktualizu shumë shumë keq. Hajde. Sa keq. A, dysh. Këtë apo këtë? Këtë. Njësh, njësh, Jo, jo, okej. njësh. Mary Sardin. Ah, më propozova. Kishim një unaz? Ik merë pak ishte një unaz diamanti roz. Mary Lak pa e Sardin. planeshin. Pa, I kthe këtë përgjigje, i kthe kamerës. Do martoj me Sardin, çuni mirë është. Di me gatuj ti? Di me gatuj? Okej. Pse s'është bë kat? Vej prapë zemra ime këto. Vej, vej. Vej. Bëni Ah, play? bo. Ha. Bëni play? Edhe je, pa ma As bu se kemi ka marrë të është vesh, Nuk kemi e marrë vesh. Okej, di me gatujt, po. Do Lart. martoj me Sardin, ditë gatuaj. Do puth Arnonin në faqen. Filloj ne. E, do vrisja dy, më falni, dy vras? Pa, po vras ta dy, se këta i kam shok, më mirë kuptojnë. E, e mbaroj. Do martohemi bashkë, unazën. Ma nxjerr filmin gol PSG-ja 3 me 2. Stojmë ne. Po, Mbaroj. Mbaroj pjesa parë. më propozo tani, tani, tani. Po, më propozo. Martum. Po. Ja, kat, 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 mos ta dim derisa dali. Mos ta dim.